përmbytjet nga shirat kanë marrë dimensione të reja dramatike, proporcione të reja dramatike në mbar vendin. Narkoqeveria është në narkoz të plot, është jashtë çdo lloj imagjinate, jashtë çdo lloj standardi, që në kushte kur mira banesa, dhjetra mira qytetar, kanë shtëpitë e tyre të përmbytura, kanë bizneset e tyre të përmbytura, kanë jetën e tyre të kërcënuar. Qeveria, narkoqeveria, jo vetëm që nuk vendos gjendjen e fatkeqësisë natyrore, e cila detyron ta shtuquajturin shtet të mobilizojë të gjitha burimet për të ndihmuar, për të shpëtuar, për të nxjerrë nga rreziku banorët e zonave të kërcënuara, të përmbytura, por shondje një tallje cinike në cilën pretendon se opozita po e akuzon për përmbytjet në Greqi dhe në Itali, një fantazi e smure, një fantazisti të sfazuar, njeriu i cili tani po përjeton në të merrit çdo natë për shkak të krimeve që janë të tij të bëra evidente. Po unë prap do ndalem edhe njërë tek zonat e përmbytura. Durrësi është përmbytur pa diskutim se rreshjet e mëdha janë shkaku themelor, por ajo që e favorizoi në mënyrë të jashtëzakonshme, të paprecedent, është gjendja katastrofale e kanalizimeve dhe funksionimit të hidrovorëve, ati të Porto Romanos dhe ati të Shkallnurit. Më falni, jo të Shkallnurit, por të zonës sipër bishtit të Pallës, e cila mbron të gjitha atë ulësirë. Pra, këto dy hidrovor, i pari ka disa porta që nuk i funksionojnë, të paktën gjysmë e portave të Porto Romanos nuk funksionojnë, nuk evakuojnë, kurse hidrovori i Hamallës i ka pompat e djegura. Përveç kësaj, kanalizimet janë bllokuar me ndërtime të tjera ose nuk janë pastruar. Pra, në këtë situatë, gjithçka favorizon ujin për të përmbytur qytetarët, shtëpitë, bizneset e tyre. Situatë dramatike, tepër kërcënuese është në zonën e Novosels. Ndaj dhe Bashkia e Vlorës ka kërkuar evakuimin. Ju bëj thirrje banorëve të evakuohen sa më shpejt, sa më parë me të gjitha mundësitë e tyre, sepse lumi Vjosa është një lum me rrezikshmëri të pakrahasueshme me asnjë nga lumejt tjerë të vendit në befasinë e prurjeve të tij. Lumejt të tjerë kanë dalë dhe përmbyt zona siç është lumi i Drojës, që në fakt, në realitet, është më shumë një prua se sa një lum, por gjatë shtërngatave të mëdha bëhet një lum i rrëmbyeshëm dhe ka ça argjinaturat ka përmbyt zona të tjera. Në asnjë vend, qeveria, përfaqësuesit e narkoqeverisë nuk gjenden përveç se ministri
i drejtësisë që kishte shkuar në burg dhe vesh kombinoshet e burgut për të futur në burg për të dëshmuar se qeveria e tij është një qeveri e mbytur komplet. Ndaj dhe para kësaj situate dënoj me forcën më të madhe këtë indiferencë çnjerëzore, mos shpalljen e gjendjes së fatkeqësisë natyrore, gjendje e cila ka tejkaluar, plotëson në këto rrethe të gjitha kriteret për të shpallur. Por kjo mos shpallje vjen për shkak se nuk duan t'i kompensojnë qytetarët për humbjet e tyre, sepse shpallja e gjendjes së fatkeqësisë natyrore detyron qeverinë të kompensojë të gjitha dëmtimet e krijuara nga fatkeqësia. Këtu qëndron fakti që narkoqeveria dhe Edi Rama sodisin. E vërteta është që Edi Rama është i tmerruar nga dosja e tij. Në çdo rrjesh të dosjes Balluku, Edi Rama lexon emrin e tij. Në çdo rrjesh të aeroportit të Vlorës, tunelit Llogaras, Unazës së Madhe dhe tendrave të tjerë, de facto prapa Lubis është Edi Rama. Ndaj dhe ai po bën gjithçka që të bllokojë drejtësinë dhe kërkesën e saj. Ai përdori gjykatën kushtetuese në funksion të interesave të narkoshtetit, interesave të tij mafioze, në një akt të pashembull. Kjo gjykatë mori pushtetet e gjykatave tjera për masën e sigurisë dhe i hoqi Lubi Ballukut masën e sigurisë duke krijuar asaj të gjitha mundësitë për falsifikimin, shkatrimin e dokumentave që inkriminojnë atë në çdo orë të aktivitetit të saj. Po kështu Edi Rama po bën presionin më të madh ndaj prokurorisë për Akshin, për Lindën, e cila është personi Linda e parlamentit, Linda se ky vetëm e Linda e Akshit, pas cilës dihet që qëndron Linda e Surrelit. Po bën çdo lloj presioni në mënyrë që baxhanaku i tij, Armando Frangu, kunati i Floririt, i Lindës së Surrelit, të mos shpallet në kërkim si person i akuzuar për krime të rënda. Të gjitha ndodhit e Akshit, për të cilin ky tha se kishte respektin maksimal për Lindën e Akshit. Linda e Akshit ishte për të njeriu i respektit maksimal, pa çka se ajo, para syve të saj, janë marrë pengje, janë zhdukur qindra milion euro të takspaguesve shqiptar, që të gjitha në funksion të familjes së Rama apo të Surrelit, që të gjitha pa përjashtim në funksion të Armando Frangut. Pra Rama tani nuk ka më asnjë interes për asnjë qytetar tjetër në Shqipëri përveç Lindës së tij, Armando Frangut dhe familjes së tij. Dënoj këto qëndrime me forcën më të madhe, u bëj thirrje qytetarëve të angazhohemi për të nxjerrë sa më shpejt Shqipërinë nga kthetrat e këtij klani mafioz të rrezikshëm, aktualisht më i rrezikshëm në Europë dhe ndër më të rrezikshmit në botë. Faleminderit.
Zoti Berisha, ju keni thënë në shëndrimet tuaja që Edi Ramën nuk do ta rrezojnë forca Delta, por do të jenë qytetarët. A mendoni se mund të jetë një shkak për rrëzimin e Edi Ramës edhe përballja e tij me drejtësinë? A mendoni se Rama do ta ketë radhën pas Belinda Ballukut në SPAK? Faleminderit. Rama po mbron Ballukun në aparencë për të përgjigjë me fjalët se ku e lexova, ai do ishte gati ta helmonte në mesnatë atë, po të mos kishte dosjen e vetë. Në këtë aspekt, SPAK-u edhe mund lëshoj në urdhër mbrojtje, sepse ajo është i aftë të kryejë çdo krim për të mbrojtur veten e tij. Në fakt, Lubia është hajdutja më e madhe në historinë e kombit pas Edi Ramës, po për tunen e Llogaras, ajo është një shërbëtore e tij, vetëm sa ka firmos ato që i ka thënë. Zoti Berisha, ditën e nesërme ju keni thirrur një tryezë me gjithë faktorët opozitar, me temë zgjidhja për Shqipërinë. Ditën e djeshme, 3 faktorët më të rinj opozitar, Partia Mundësia, Lëvizja Bashkë dhe Shqipëria B, të treja për arsye të ndryshme e kanë refuzuar ftesën. Edhe njerë kush edhe njerë? Lëvizja Bashkë, po, Shqipëria B dhe Partia Mundësia, për arsye të ndryshme e kanë refuzuar ftesën ose nuk kanë pranuar të ulen në tryezë, në këtë tryezë të ditës së nesërme. Po, a mund t'i paragjykoj unë ato pa u mbledh tryeza? Po ja që mund të ndryshojnë mendim, dhe pastaj që ngelet nga fjala ime. Kështu që ata, dera është e hapur, tryeza është e hapur, dhe janë të gjitha ata që e ndjejnë veten opozitar, janë të mirëpritur. Kjo ka vetëm të qëllim një front sa më të gjerë për përmbysjen e kësaj qeverie. Ta edhe unë nuk bëj asnjë koment për komentet që janë bërë para ditës, para tryezës. Mirupafshim.